Jam të shë 25 vjetë unë, plasë për vetën time, po ka mbi 70% e popullsisë që na vjen ralla me rinovu letrat, edhe jenë asat, pas 25 viteve, me një vërtetim të thjesht, që kam drejt vetë marrë në vendin tem, se ka kom Apse, tjetër kom të nuk ke pasaport greke? Ja. Po si ka mundësi, ka që vjeti atje, pa pasaport greke, që nga 98-a? Po, i futa letrat, sa ishte Siriza. I futa letrat, po arrita shpejt e shpejt, e i tërhoqa lekë se pagova dhe 700 euro, kur e mori ky tjetër që e ka sot, ky i ka ashpërsu gjë ata pyetjet, i ka ba unë, tash unë tani, unë kam harru historinë e Shqipërisë, jo të majtë Gërqisë. Ka vu 500 pyetje aty, edhe hajde paguaj disa lek, edhe për mi hum, thash unë, si duhet që thash, edhe i tërhoqa Po letrat vajzat në brapsh. kanë pasaporta greke? Po, vajzat i kanë pasaportet e Vajzat kanë, Grekut. sepse greqis vajzat i duhen, jo ti dhe burri. A, bravo. Jo, po edhe mua dhe burri na majnë këtu. Thotë, mos t'i ike diku tjetër kun. Po të rinë këtu, këtu dhe në vend vetë. Pra, kjo është politika që na kalan gjithmonë sikur jena jetima. Ne shqiptarët e Greqisë sidomos jena sikur me kanë jetima. Tu fillu në KKV. Ja, para një muajt isha në KKV. Ne i zbresin gjithë materialet në tokë, si para 500 vjetësh. Pa një mirë qenje, tani për me i gjetë punën një dy punëtorëve aty që janë KKV punëtorë, tjetë shkretë që kam ju ba unë, po, ju dzjerë rogat aty ne, kanë ba një tipë dhomet, me kalu gjitha valigjet nga aty, unë valigjen mirë, se unë po e qaj, po, një nanë që atë shku me pa fmit e vetë, ka marrë disa gjana në familje, mi au qupë mive, aja është e zoja me ngrit atë valigjen 30 kile me vun të valin se pritën polici me dal me shikju jashtë. Pra gjithë që ne emigrant të Greqis jemi totalisht fukar, jemi jetima. Edhe po dalë të shoqata, e kishim shumë qef dëshirë që të vijet merja pe pjesë të samiti diasporës, por thash pse? Ato ne edhim një kryetar shoqatës. Ne këtu kena 3-4 kryetar, si partia politike dikur atje, që fiton njëna parti, nuk ja liron venin tjetrit. E mban kryetari që ishte, bashkëpunon me një 50 vet aty, i mlel, edhe s'ka një organizim me dalë me kërku drejtat tona sot, pse jena të 30 vjetë pa letra, pa pashaporta. Ja, kjo është vërejtja ime politike. Shumë mirë bëre. Po, Bëre atëhere, shumë mirë Tina që fale. Kam edhe një vërejtje tjetër, personale, Po. që tu, ka disa janë shqiptarë, ju bajthirrje, shqiptarëve, tri e treja, që jetojnë Greqi, mos t'jenë kaq arrogant. Janë kaq arrogant, harrojnë prej ardhjen, harrojnë se ku kanë jetu të parë të tyne. Tregohen, si që bani a i personi që mori disa Siriana, Pakistanez që a ishen, gjoja i kapi, i putin atë furgonin atje. Po ashtu bajnë disa shqiptar, djemtri, se kanë blehen me një post vogël pune, blehet edhe shkel gjdo të mirë që ka shqiptar, një tradit me respektu të vjetrin, me respektu patriotin tanë. I shkel gjitha për me mbrojt karrigen e
ti apo të sajnë, tash dhe ble pra, shiten shqiptart, shiten shqiptart. Pra du dal këtu që thonë, jo ne jemi 8 milion, 10 milion, jo, jo, nuk jemi. Shqiptart e Greqisë i herë heshin nga viza, se heshin nga lista, janë të shitun, shiten blehen. Unë pavarësisht se unë ne edhe burri jemi bëjmë një politikë tu në shtëpinë teme edhe në shtëpinë tonë edhe nesër vajzat e mia po tjetë puna me dale me votu, dale në votojnë pra Shqipërisë. Po këtu janë të shitun. Janë të shitun për një vend pune, për hajtë që amduhet mu. Kështu që e mërzitur. Sepse ty nuk të ri shpirti do të qikë pas shqiptarin. Jo, jo, unë edhe në autobus kur binë Shqipëri, ja tani, për shemu, e shikova njenën me shumë urrejtje, kur më kishte bërgj mua, jo, sepse sa flitte me vajzën e vetë, po flitte në telefoni, thote, ja, mami, arritem këtu, arritem atje, po vetëm greqisht flitte zonja. Kur zbritëm aty në kufi, në kakavi për marrë ato vullat, e shikoj, i thash zonjë, ju jeni greke apo shqiptare? Jo, jo, thash shqiptare, e thash me men, lumë Shqipëria që t'ka ty. Tina, në fakt, ti a the asaj me ironi, unë t'a the me gjithë shpirt, lumë Shqipëria që t'ka ty, Tina. E, falem nërës shumë, po jam e vetme, jam edhe sot luftoj vetëm, baj i përpjekje me burin, thot s'ka akoa, akoma thot mukë. Jo, nuk je e vetme, se ja fole në Shqip, dhe sa njerës do të të shkruajnë, ledzo ato komentet aty, kur ti jetë emisioni jotë në YouTube, ledzoj, ke dritare të vë, dhe do shohër sa njerës poshtë do shkruajnë që edhe unë, jam se ti, edhe unë mendoj se ti, nuk je vetëm. Po kur flisni, e kuptoni që nuk jeni vetëm, kështu që bërë shumë mirë që fole në një hapsirë të madhe komunikimi, se në autobus e di unë që ti fletë edhe ku do që gjendesh, ti e thua të ndën, se nuk të rrjet. Pa, nuk më rrjet, e vërteta është, se nuk më rrjet, por kërkoj pak ndim nga politika, nga qeveria aktuale, të jape pak ndimes, të rive, që të rrit, o të këthet, thot për shemull, ja, vajza jeme sa merë 800 euro këtu. A që ka rogën, aty? Ka që ka rogën, ka mëru shkollën e lartë, edhe ciklin e lartë shtetit që këtu quhet AE, dhe janë me kategori, ka mëru atë, edhe merë 800 euro. Qfar punë e bënë vajza? E dyta, mësusja. E, mësusja është, ajo, merë ma shumë, se është mësuse anglishtes, mësë angleze. Ajo sa merë? Ajo merë 1.000 euro. 1.000 euro. Dhe sa vajzaj që ka mbaruar gjithat shkollë dhe biokimiste, është 800 euro roga. Po, merë 800 euro, se ajo punon të një privat, gjithë ditën aty në laborant të nëzjerë sytë me ato pesticide që a janë ata. Dhe po që këto roga, në një pun të mirë në Shqipëri, mund të kesh më të lartë atani. Po, po, por a kjo është pra lufta, e si kur të bënd të diqa qeveria, të të kishtë disa benefitet ti tërheqe të rritet rejat.